Përshëndetje, miq të dashur. Të gjithë më keni vetë se qysh po e maj vijën e trupit, kështu që edhe pse po shkojna për restoran apo shëtitna, mirë po, unë e kam gjetë zgjidhjen e duhur tek Slim Stick. Është një ndër mjaltat të cilat përdoret një muaj, 30 ditë dhe ka efekte fantastike. Kështu që unë po e përdori tani pas një ore ushqim, pas një ore përdoret, pregaditet dhe ka shijen perfekte me shije të qërshis. Kështu që është shumë praktike nëse e keni për një rutinë të ditës, është shumë e lehtë nëse doni me përdor, përdoret një herë në ditë, pas një ore ushqim, rekomendohet edhe uji 2 deri në 3 litra. Nuk rekomandohet për